Se këtu krejt është banor, kryesisht po tham, lagja, shumica që tu pe që kjo pjesë që tu krejt janë, edhe këta janë krejt Koloshinit, kur e ka marrë komuna, kur ja ka marrë tokat për liqet Gazivodës, atëherë ja u ka nda trojet qëto. Edhe i ka pagu pare si ja u ka marrë pasunin atje, plus asaj edhe ja u ka onë trojet qëto. E tash në qitë lagje janë qëta krejt kryesisht Koloshinit. Edhe qëta, po të tham, krejt që janë bo masakrat në Skenderaj, në Vushtrri, në Mitrovic, para lufte janë nisë për qësoj lagje. Unë i kum po kur jenë ardhë për Drenice me plisa, me Aleknena si jenë ardhë, si jenë këthyje pej aksionov si kanë marrë në për Drenice, në për Vushtrri, në për Kamas. Qështu. Por pos teje që po të shohim këtu, edhe sa banor shqiptar janë Këtu jemi konë 135 shtëpi shqiptare, dhe shqiptarë. Në cilën periudhë? A? Në cilën vit? Në vitin 1989, 89, 90, që atëherë kemi bo regjistrin e banorëve, i kam krejt regjistrat e banorëve, si kemi bo, që atëherë kemi bo regjistrin e antarëve të LDK-s, kush u konë në LDK, e pej që tu i tash ja kemi nisë, kemi punu në qëtë aktiv, në atë ditë sa kemi mujtë si tonë tjertë. Pej që të u formua LDK-ja, që të u formua Forumi Rinor, që të u formua Forumi Gruës, që të u zgjidh shoqata Nën Tereza, e mas shoqatës Nën Tereza u formua edhe Këshilli Financiar. E në Këshill Financiar kum punu edhe une, kum qenë sekretari Këshillit Financiar, une kum majt dokumentacionin, krejt dokumentacionin që tu kam krejt. Mere me men i kam dhe flet votimet e referendumit, kur u majt referendumi për pavarësi të Kosovës. Si që ato flet votimet referendumit, kur u majt për pavarësinë e Kosovës, nuk besoj si i ka as arhivi i Kosovës. Unë i kam. Nëse doni, ja u tregoj. Qështu? Shohim që i pas këtë plot dokumentacione. A ke mendu me herë me qenë ndë një lloj muzeu apo ndë një gjë tillë, një muze me qelë apo një diçka tillë që mi ekspozu këto dokumentacione që i ki? Muze. Unë qëto dokumentacione, qitë dokumentacion, si e kum gjetë mas 30 vjetë, unë e shoh si pasuni më të madhe s'di si kam për veti se që kjo. Se qëto është krejt pej kur u formu LDK-ja në Kosovë. Edhe për mu mburr si jam shqiptar i Kosovës, ju mburr për që ato 10 vjetë. Pe vitit 90 deri në vitin 99 ju mburr si jam shqiptar se kemi bo punë të madhe. Që të u formua LDK-ja, që të u formua Këshilli Financiar, që të u formua Shoqata Nën Terezë, që të kemi grumbullu ndihma, krejt dokumentacionin e kam që kemi grumbullu ndihma, edhe ndihma materiale, edhe me pare, edhe me tana, krejt puna e jonë u shqiton qëta dokumenta, si e kum gjetë une. E tash, qitë dokumentacion për momentin e kam ndërmen me mojtë për veti. Qështu, se është me vlerë të madhe. Atëherë kem punu që ato 10 vjetë, na jemi konë krejt unik, krejt kemi punu së bashku, që tu i kemi majtë mbledhjet në përshpia, çdo javë kemi majtë mbledhje, që tu kemi grumbullu ndihma, që tu kem regjistrat krejt, qka qëtu e kemi bo, i kam regjistrat si kur u prish situata, e hish në për shpia, tash për mje pa gjendjen qysh, e kemi pa formue si me dhonë roje për çdo natë. E kem pas orarin, për çdo natë kemi dhonë 3 vjet rojen qit lagjen Krujë Vitakut. Edhe mas pari, kur kam bo, kur mas pari, serbët qitu e kanë gjue shpin e Xhemajl Kabashit. Ja kanë gjue eksplozivin shpisë Xhemajl Kabashit, masanej të Abdullah Halitit. Shpin tem, për nja 4-5 herë, që kjo dy garazha si këm po, e kanë gjue gur natën. Edhe na jemi konë qitu në gojë tyne, Shkurt e shqip, deri me 24 mars 99-ën, kur na kanë përzonë prej shpijave tona. Kur na kanë përzonë prej shpijave tona, një ndër shpijat para si e kanë kollu ku shpija Ramadan Istrefit. Edhe çka mas keqti, Kanë gjetë dokument, deri qat ditë, kush s'më ka lypë, qat ditë kur jenë ardhë, e kanë bastis, e i kanë gjetë dokumentat, si i kem pas, qat herë më kanë lypë, po unë jom konë tavnik, edhe orë një kojshi më ka thonë qëre, po të lypin, ruë se ka bërë m'u kthy n'shpi. Se e kishin pa gjetë dokumentacionin. Kur e kem pas një takim me serbë këto, se një herë kur u konë Agim Bahtiri, kryetari i komunës, unë unë me do kojshit mi, e kemi pa blloku, nuk i loshëm që ata Orknej, thash, mas pari duhet këta një herë m'u tërhjek, edhe tha m'u taku bashk, me majt një mbledhje, edhe pej tashi s'kini me pas, kini m'u caktu 5 shqiptar, 5 Kini me punu bashkë. Kur jemi shku në komunë, kur ja kemi nis, kur ja ka nis me fol një Nazmi Ismajli për pjesën veriore, atëherë Goran Rakiqi e ka nxjerr, e ka, na thojshëm janë 135 shpi, ai thojke janë 110 shpia, 11 që atëherë jemi konë qashtu, E na s'pranum, tha jo, unë tha e kam dokumentin, edhe kam atë regjistër këtu, po ta s'mu e gjo një herë, edhe e qiti dokumentin, tha që janë 123-4 shpi. Na tham jo, kur i pjesha atë regjistër, i tha ma ban me pa, thet po. Kur ma pruni atë regjistër, pjesha regjistër, shkrimi jem. Thash a ban me më kallxu ku ke marrë qit regjistër. U munua me me i dhonë lak, dikur tha e ke marrë n'shpi tone. E, qatë herë kemi pas mbledhje për m'u kthye n'shpia tona. Po atëherë e kishim bo me qëllim që kur qito dy shpi ka marrë lejen prej Goran Rakiqit me ju maru shpijat, ai jau ka dhonë lejen, ai ka organizu qytetarët e nërë natën jau kanë prish.